nuk do të arrijmë të shijojmë ëmbëlsinë e ibadeteve tona, namazit ton, derisa të i braktisim disa gjëra që pengojnë lidhjen tonë me Allahun xhaleshanuhu. Cilat janë ato? Ahmet ibn Harbi an-Nisaburi, një njeri që ishte nga provinca e Khorasanit, shumë i devotshëm, thot, e kam adhuruar Allahun xhaleshanuhu 50 vjet. Edhe brenda këtyre 50 vjetëve nuk arrija të shijoj ëmbëlsinë e ibadetit tim derisa braktisa 3 gjëra. Cilat janë ato? Thot, braktisa mundimin tim që mundohesha të i kënaq njerëzit. Fillova dhe vendosa të kënaq vetëm Allahun xhaleshanuhu, dhe Allahu xhaleshanuhu këtë ma zëvendësoi me një guxim shumë të madh dhe thoja gjithmonë të vërtetën. Pastaj thot, e dyta, braktisa shoqërimin tim me njerëz jo të dobishëm, me njerëz të prishur, fillova të i shoqëroj vetëm të mirët, vetëm salihinët që thot ai. Edhe Allahu xhaleshanuhu ma mundësoi që të shijoj ëmbëlsinë e ibadeteve të mia. Pastaj thot, braktisa thot të shijoj ëmbëlsinë e kësaj dynjaje dhe fillova të shijoj ëmbëlsinë e ahiretit tim përmes ibadeteve të mia, edhe këtë Allahu xhaleshanuhu ma zëvendësoi me një qetësi jashtëzakonisht të madhe shpirtërore kur bëja namazet edhe adhurimet e mia. Andaj, sa ma pak lidhuni me njerëzit në këtë dynjë, sepse ato janë kalimtar, ato kanë fund, është i vetmi Allahu xhaleshanuhu që meriton të lidhemi me ata. Ai është i pafillimti, i pambarimti, që nuk vdes kurrë, edhe është gjithmonë me ne, edhe është më afër nesh se sa damari i qafës tonë. Wassalamu alaikum.